shqiptar me këta 70 vjet. Mua 70% e trurit më punon vetëm për pëllumbat. Unë qajore, preket. Po ti doganire ose ai Fidel Ylli këtu në vras. E di apo se di? Dhe gjo mua qartë. Pëllumbat e tim janë kampion në mak 275 kilometro. Me kupa, me medalje, me certifikat, me tërë. Qarë ka më që... Po djali më dërgon nga emigrimi, 20.000 leka për një thes me pëllum, kështu ushqim, që ti ushqej. Se kam mikrop, që fëmijë, në burg kam bajtur pëllumba, në ushtëri kam bajtur, bë të themun ato që është, që ta dëgjojaj, edhe po tjetë le të reagoj. Ore mesazh e për Ramës, mos bini prej në ju Fidel Ylli. Ja, kemi aty të shkrojtu. Se kemi aq njerëz që njohim neve. Po që është këtur, ma? Të lërë Maqedonë si këtu, doktori prej të ajtë në thotë, më falë, të verë vullën atë, e 50 euro, sa që është taksa i që. Diçka sepse lojtarët tonë nuk pranojnë me shku atje. Hajde të do pa të rinë tu apo rinë për kralla, po mos rinë si këta. Çfarë si demodë? Pas diskutimeve dhe reflektimin nga autoriteti doganor i Qaftanës, tashmë kamioni arritur që të kaloj doganën e Qaftanës dhe siç e shikojmë, kamioni po bëhet gati, letrat po shikojnë dhe po shqyrtojnë më së miri. Ne kemi marrë okay nga dogana që jemi në rregull në bazë të ligjeve doganore të shtetit shqiptar. U vërtetua që dokumentacioni i shoqatës tonë, punumat e postës 2003, ishte në rregull dhe ka qenë në rregull tërkohës dhe shpresojmë që dhe në të ardhmen mos të kemi problematika të këtilla. Dëshiroj t'ju falenderoj juve si media në radhë të parë, dëshiroj të falenderoj shokët tanë që na mbështetën, dëshiroj të falenderoj doganën e Qaftanës për mikuptimin tonë. Cila ishte përgjigjja e doganës së Qaftanës? Çfarë ju thonë? Ishte një keq imprentim i ligjit për sportin. Një letër e drejtuar nga Komiteti Olimpik, u keq interpretuar nga ana doganore, po pas shqyrtimeve më së miri të ligjit me anën tonë u zgjidh kalimi i kamionit. Keni frikë që mund ndodhi përsëri një gjë? Frika ekziston, po shpresojmë që mos të ndodhi më, sepse siç e pam, ne jemi në të drejtë. Dhe ju deklaroj juve që ne nuk do lëmë kaq, po ne do ta vazhdojmë nëse ne përballemi në raste të tilla. Ne do vazhdojmë në instanca më të larta, nuk do vim këtu në dogan, po do vazhdojmë në instanca më të larta që të përballemi me pengimin e sportit tonë. Sepse ne jemi në të drejtë, kemi dokumentacion, kemi çdo gjë. Vetë dogana i pa të gjitha dokumentat tonë dhe tha ju tashmë jeni në rregull. Ne nuk kemi asnjë dokument të ri të vendosur në dosjen tonë nga hera e kaluar. Të njëjtin dokumentacion që ka qenë herën e kaluar në dosje, njëjtin dokumentacion u paraqit edhe sot në doganën e Qaftanës. Dhe siç e pam, edhe ju bashkë me ne e pam që ne ishim në të drejtë dhe kamioni tashmë kaloi. Ju faleminderit juve të gjithëve. Na ngritën nerva, s'kemi dërmentërimin edhe dhe të për Fidel. Me qëtësinë, do zhjithë dhe gjithë. Që do zhjithë? Po puna në 20 vjetë të dëmolla, kemi janë në vlora flëm rrugëve për pëlluma. Jemi këtu, edhe fut qenjen e kuqke qatë të tu. Në në ngritë nerva, s'kemi dërmentërimin edhe dhe të Ola, në mletë, i dokument, në mletë, ka jetë biletë, nuk ka të të rrë, nuk ka të të rrë, nuk ka të të rrë, një dokument që të përdojnë gjukatë. Një dokument që të përdojnë gjukatë. Me dita e shpirti do. Kemi janë në flora për të punë, kemi janë në flora. E do të këtu, të në hapë shletër e do iki. Të në hapë shletër e arsye të s'kalon. që arsye vetë marrin një kamion. Që është kjo për 70 vjetë? Çfarë po fazon ti doganë? Ai se komo të bëjë Interesimi do të mos të doganë. Mos të. Ti do doganore. Çfarë do të daloj këtu do të ishte doganë, ti ke një shtëpi, shpukje ti me kokshin zotë. Shpukje ti me kokshin. Ore, shkruan.
Kështu me qetësim, se nuk është me qetësim. Do zgjidhet e gjitha. Si do zgjidhet? Po atë punën e 20 vjetë të dëmolla, kemi janë na vlora flëm rrugëve për pulloma. Ja, për ju po punoj. Çfarë po punon? Po punoj për ju. Po punon olla, fal, po punon do kishte kamioni. Kemi nota se unë kontaktova me shefin tuaj, tash e Na fal. Atëherë, ne jemi të regjistruar në Federatën Internacionale Kolumbofile. Ne marrim unaza nga Federata Internacionale Kolumbofile, marrim qipat, gjitha gjanat organizimit i kemi ndërkombëtare. Unë nuk e kuptoj se pse duhet të regjistrojmë në koksh ose të nalim nga autoritetet shqiptare në dogan. Është e parësyeshme, e palogjikshme, nuk e di se çfarë kërkon, pse duhet të regjistrojmë. Ne jemi në një federatë internacionale që na njeh bota. Kemi bë maratonin e Berlinit, kemi jena të partë, se kemi hedh pllumat në Berlin, në Kroaci, në Bosnje, se është rutinë, domethënë çdo vit e bëjmë këtë hedhje. Tash i kemi kosto një plumi, shko deri 50 deri 70 euro një plum për ta përgatitur deri ke garat. Që këto janë shpenzime të tona personale. Unë që jam rritës plumash, për shembull, shko deri 50 deri 70 euro deri përgatitja një plumi. Kostot e shoqata jon është vetë organizuar, e vetë me shpenzimet tona. Ne kemi shoferin që na e ban vullnetarisht, sepse nuk kemi fonde gjana të tjera, ne s'po i kërkojmë gjë shtetit. Ne vetë shoferi është lojtari joni, bën shoferin, basketingun e grumullimin e plumave bëjun bashkë me gjithë lojtarët e tjerë, pra jemi gjithë, ne s'po kërkojmë gjë shtetit. Thjesht zbatoj rregullat e letrat sikur janë të kësaj punë. Thjesht zbatoj ligjin. Çfarë ju thon kur vini në dogan? S'japin duhet japin me rregull çdo vend. Duhet japin një dokument që ti ke një mangësi ti dokumenti. Jo hik se regjistro ke kokshi. Besoj se nuk është e drejtë thoje dogana, çdo lloj dogane, thoje se shko regjistro ke kokshi. S'u tregoje se kush ke regjistrom. Kokshi të vazhdojë të regjistroje, po qa? Pse, për qa arsye? Ne si na federat futbolli, se do të shkem as mundje, edhe biles, me nenin 10 të rregullores kokshit, duhet t'jen 5 shoqata internacionale të bashkuara bashkë që të pranoje një federat tjetër kokshi. Se edhe po deshtëm ne mu regjistru ke kokshi, do t'jen 5 federata internacionale të bashkuara bashkë që të na bëjnë kërkesë ne që federata ke kokshi të na regjistrojmë koksh. Pra është të njifet, është i jashtëligjshme, sepse nuk ekzistojnë 5 shoqata, ekziston një federatë internacionale kolumbofile e plumave. Kjo është sport për pasion. Tu jena gjithë të quna, pse do me na prish pasionin Fidel Ylli ose Zan Gjyla. Një pyetje kam. Janë të gjitha pra plumbat edhe pjesa tjetër, janë të certifikuar me gjitha? Të gjithë, i ke gjitha. Me është marrë nga Ministria e Bujqësisë. Kto jemi kundërshtim me veten. Ministria e Bujqësisë na ka lëshuar gjitha. Veterineri ka ardhur, ka kontrolluar se është e rregull, me firma, me vula, me numra unaze, me qipa, me gjithçka që ekziston është e rregull. Nuk e kuptoj, ne do bëjmë tranzitin nga Maqedonia, kena letrat e Maqedonisë, i keni gati, bjeri këtë një të kalu ju, ne gati. Po na pret Maqedonia me kalu ne rregullisht. Po pret anës tjetër, i Maqedonisë. Është i Serbisë, gara tjetër hiku një garë, shkoj dam. Pa, nga po jate, thot qa keni, pse s'po vini, keni pas një problem në gjonë, ne kena problem me shtetit tonë. Imaginet. Tash, ç'lidhje kena? Po, qa lidhje kena? Ne kena shku në Berlin, ma a kuptat, që shku... 170 a 200 janë. Po 170. Paka shumë lëvizjen, ato se disa marrin pjesë, jo të gjithë kanë mundësi, se folëm për një mundësi tjetër, se nuk është ekonomike kjo pjesë, se kush mune. Arben Piroli. Antari shoqatës. Po. Ju jeni? Unë jam Hysen Rama, jam lojtar dhe përfaqësues ligjor i shoqatës Plumave të Posës 2003. Ju falenderoj sot juve për pjesëmarrjen tuaj në protestën tonë dhe gjithashtu dhe shokëve dhe lojtarëve të cilët kanë ardhur në mbështetje të sportit tonë. Është disa herë ndër vite që ne pengohemi për kryerjen e sportit tonë në mënyrë legjitime, si nga ana e doganës Qafthanës dhe doganave të tjera, por tani më këtë vit është përsëritur rast në doganën e Qafthanës. Është era e dytë që ne vim këtu dhe përballemi me një paligjshmëri të doganës së Qafthanës, e cila nuk na jep një deklaratë, përse ne nuk lejojmë të kalojmë pëllumba në territorin maqedonas dhe më pas të vazhdojmë sistematikisht garat tona. Herën e shkuar, kamioni ka ardhur dhe është paraqitur në dogan me të gjitha dokumentacionin e rregullt, çfarë kërkohet nga ana doganore, dhe është përballur me një letër të drejtuar nga Komiteti Olimpik, i drejtuar nga zoti Fidel Ylli, në të cilën ne vëmë re në atë letër një tejkalim të kompetencave ligjore
të Kokshit, në këtë rast për interesat të disa personave të caktuar, të cilët ne kemi përmendur dhe shokët dhe në herët e shkuara, si presidenti i jashtëquajtur i Federatës Plumave Kolombofile Shqiptare Ramazan Gjyla dhe personave të tjerë të cilët ata e mbështesin. Po gjithashtu ne kemi vënë dhe një palishmëri nga ana doganore, sepse ata marrin për bazë një ankesë të bërë nga një OJF, si puna e Komitetit Olimpik. Ne kemi, nga ana ligjore kemi nxjerrë disa nene këtu që kemi një shkelje, siç kemi parashikimi të nenit 3 të ligjit. Sport është tërësia e veprimeve psikofizike që synojnë zhvillimin e ushtruesve, argëtimin, edukimin, ruajtjen dhe forcimin e shëndetit, përmirësimin e miqënies së gjithashme të tyre dhe arritjen e suksesit në gara sportive. Sportisti në këtë rast është individ ushtruesi i një sport në forma të ndryshme i antarësuar në një organizatë sportive. Pra, ligji thotë mjaft qartë që sportisti është individi, është personi dhe ne jemi një shoqatë e cila jemi antarësuar, jemi dhe të regjistruar pranë gjykatave, jemi me NIP, jemi taksapagues të rregullt në këtë vend dhe sportin ne bëjmë me anë të plumave, por ne si individ, si persona ne jemi në rregull në bazën ligjore. Jo, një pyetje. Në këtë rast, a ka të drejtë dhe detyrim dogana ti përgjigjet Kokshit? Domethënë, a e ka si detyrim ligjor këtë pjesë apo po e bën në shkelje të ligjit? Dogana e qaftanës si dhe doganat e tjera janë në shkelje të ligjit, se siç e tham, parashikohet mjaft mirë në nenin 3. Sporti është individi dhe ne jemi individ. Në momentin që ne vim pranë doganës së qaftanës, ne paraqesim të gjithë dokumentacionin e kërkuar nga ana doganore, si certifikimin e kamionit, certifikimin e pullumave, vaksinimin e tyre, që gjëja e cila na kërkohet dhe nga ana e shtetit ku ne shkojmë. Atëre pengimi jon nga ana e doganës është një tejkalim e ligjit për interesat të caktuar të disa personave. Një pyetje. Sa dogana do kalonin pasi të kalonin qaftanën? Dhe a do keni kufizimin në ato? Në momentin që ne do kalojmë doganën e qaftanës, ne do shkojmë dhe gara do të zhvillojmë në shtetin e Serbisë, ku ne tani duke folur veterineri i cili po na pret në doganë që do bëj shoqërimin e plumave, certifikimin e plumave, të shikojë janë të vaksinuar apo jo dhe momentin e lëshimit të plumave, duke parë që plumat janë të shëndetshëm momentin për shkak edhe të gripit të shpendëve dhe të arsyeve të ndryshme që kanë kufizime që kanë shtete caktuara. Më pas në garat në vazhdim, sepse ne kemi edhe 7 gara që do t'i zhvillojmë, ne do shkojmë në shtetin e Serbisë, ku ne kemi folur dhe ata na mi presin dhe janë duke na pyetur pse po ndodhin këto pengesa në sportin tonë. Ju falenderoj juve. Ti që jemi veti kemi e të mund. Shikon? Ky që po pi ujë është i imi. Nuk ka liqë, ne kemi pasion në zotri. A që ku ka liqë në orë? Kush jeshe ku ka liqë? Ndalesa e kamionit plumove për garën që zhvillohet sot në Beograd. Kjo ndodhi javën e kalume që i kishin potaja të Serbisë. Kishim një garë plumash, vim dogan, vjen një urdhër, s'keni për të kalu. Arsye një themi për ç'arsye, sot ka pru letër Fidel Ylli Shkres. Ç'lidhje ka i thashun Komiteti Olimpik në atë. Ne jena shoqatë fitëpruese, duhet të regjistrojnë të një federat cilën e përkra Fideli. Ajo federat nuk ka lojtar, ajo ka qenë 2019 që na sulmon. Hajde bashkëpunojmë me bëjmë ta. Ne i themi Allah, ne i kena lojtarë tonë, po deshet, ju s'dini me bëjloj sepse nuk e njohin sportin ata. Hajde, ju kene po deshet. Ja, thonë ata, do vini ju të ne. Iken e nrun, bon federat tjetër. U lidhen gjetën mish me Fidel Ylli, nuk e di, kriju në federat. Tashti duhet mu regjistru të ajo, s'pranojnë lojtarët. Jo ma jena shoqatja fitëpruese, me ligje jena në rregull. Plumat nuk ka lidhje me Komitetin Olimpik. Nuk ka ligj që ta lidhi plumin me Komitetin Olimpik. Komiteti Olimpik ka gara dimërore, verore, me sallat mylla plumi është kafsh. Pyetja është, pse po e bën këtë ndalesë Kokshit? Ata e din ato. Thjesht për të përkraj një shokun e tit. Mika nuk e di që e ka. Ai e ka organizu këtë problem. Këto, nështë edhe e kon rejtat e i thonë që, se deri dje ka del në intervistat duke thonë, ato janë shoqat që rrisin pula. Ne kena i vendim gjikate, kena i status, që e kena për të garu pluma. Që problem ka e? Ne kena kalu doganat, pa na thonë kush gjo. Ne
Qofse jena me dokumentat gabu, kena problem me doganën që na pret. Po jo me doganën tonë. Ne morim letrat AKU-s dhe vazhdojmë programin. Bile fola me nën drejtor që ishte ai aty, tha, si kena nalu në herë. Po të shti, jo si nalu kur. Të shti që ardhi, del problem tjetër prit tha sa ta sjarët. Që sjarës t'i ke ligjit. Shteti, nuk mahet shteti me thonë është ky. Shteti mahet me ligje. Edhe ligje jonë në thotë që të kaloni. Qohet ne i në të tërsu në arenën ndërkombëtare, në FCI, Federata Kolumbofile Internacionale. Ato nuk i njeh, ato që janë kriju. Qohet Federata Kolumbofile i qonë. Ku e ke? Ministrisë Bujqësisë, Drejtorisë Doganës, Presidentit lojnëve olimpike, edhe Ministrit të sporteve. Ju qënë letër, ju lutem mos të pengoni, thot, sportin. Kjo është një shoqat që njihet në gjithë Europën, në gjithë botën. Edhe njërë, më falë, sa veta janë sot këtu në protest? Po këtu ke gati 90 vetë, këtu. Ne si lojtarë jemi mbi 170, si lojtarë. Kurse këtu kanë ardhur 90 vetë, kalon punët, kalon këto, nuk lëvizin ato, kërkojnë drejtën e tyre. E di ç'do thotë, Sa është kostoja sot e humbur në rast se nuk shkoni në garë? shumë është. Shumë është kosto. Ja ardhe këtu, për këto çunat. E shumë është kosto. Sepse e di ç'do thotë, të rrisish një plomë, ta stërvisish dhe ta bësh gati për garë, është shumë e harxhueshme. Ato të gjithë, ja hek fëmijës vet, ja hek vetes vetë, i ndoshta për me 3 muaj lujmë në vjet. Emër, mbiemër dhe pozicion. Unë jam Kujti Besha, drejtuesi i kësaj, drejtuesi teknik, unë jam administratori, si thojnë kësaj. Unë merrem vetëm me gara, sepse jam specialist dhe jam me fjalë profesionist për këtë sport. Atëherë, nuk është e drejtë që të kërkojnë të regjistrona pa tjetër. Lojtarët janë të lirë të zgjedhin cilën shoqat të shkojnë në të lozën. Nuk është detyrim. Këto po përdor shoqata tjetër si tip dhune psikologjike që të lënë këtë shoqat edhe shkoj ke shoqata e Zan Gjylës në Lushnjë. Kufizimi, është ligjor, pra, a e parashikon, ka në një ligj në Shqipëri që parashikon që antarët të regjistrohen detyrimisht në një shoqat tjetër? Deri në këtë moment do të na prezantojnë një ligj, një dokument ato, sepse ky ligj do të regjistrohesh aty. Sepse ne nuk jemi shoqat jo fitimburse, vetë organizume. Ç'lidhje ka se ç'a bëj unë me X person, nuk s'po them gjallë, nuk po kaloj thjesht transportin anej, por çdo gjë është në rregull. Por arsyeja është sepse ato nuk bëjnë lojë ke federata tjetër. Ç'a bëjnë? Bëjnë presione që mënyrë që njerëzit të mërziten, mos kalojmë 2 herë, 3 herë dhe të shkojnë lojtarët të regjistrohen atje. Po janë të bindur sepse nuk ka lojë atje. Ne luajmë ndërkombëtarisht, ne nuk luajmë Lushnja me Firin. Edhe një pyetje tjetër. Po. Nëse kjo situatë nuk merr zgjidhje, si do ta ndiqni? Çfarë hapa do të ndërmerrni? Çdo lloj hapi do marrim. Hapet ligjore, kamioni nuk e lëvizim, kena 4000 pluma aty mrena, 3800, 4000 pluma, aty rrezikot ngordhin, ato, pastaj ta marrin pjesë të vinë edhe ambientalistat ato që janë për kafshët e për gjitha, ta japin ato arsye sepse bllokohen, ka net edhe 24 orë para një jave, tash ta marrin vetë përgjegjësinë. Urdhra, aty janë, ta marrin, ose të na bien dokumentin, të na thonë, ktheni mbrapsht për këtë arsye dhe do gona në rregull. Jemi në rregull. Ne ikim ta japin dokumentin. Po, mbështetemi liz me diçka si kthehet prapë. Pastaj çfarë do bëjmë? Aty do ngordhin 3800 pluma, 4000 pluma si janë. Aty. Bravo media, bravo! Respekt për televizion. A 186 kilometra ka erdhur, ja janë këtu ato. Ja këtu poshtë.